Shini, pra pak të të jemi me shokun tem, tash pa kje kam kameraman, dhe po shkojmë ku mdojt pak një autregoj bukuria që nënë se ka fantazie vjeshta, imi të vjeshta. Onë, është një thonë e gjemone, thot, të mala heps, dhe me thonë, piktori i vjeshta, të mënë, vetë piktorën e natyrës e ka kërë natyra. Onë, mënë se shtë të kumë pas pak probleme, se kumë desh me GoPro me më nënë kap, dhe kështo, e pas këtë pame që më thonë krejtë që është e vërteta e ngjyrave të vjeshtës. Ngjyra e vjeshtës e ka të më thonë piktura e vjeshtës. A një piktur që e kam të shpjetin të e një që të dukë në paj. A në mirë se vjeni, tash ju më që njeni. A në tash do të mjena me këta mas dite se mas një prapim kafër, asë shkëp të kafëja. Që tash i shefin a qu, tash i të më shku të shefin. Së lën shef? Kama të stonë, tash i a qu për qëmë. Do me shku e drejtët me kërtaj. Po kjo vica, vica, bukurit e vicës, më prej këtu nuk për shumë i firaj, po firaj o të më shef. Firaj në tjera e shumë i tjera herë, po qa. Tregoj e vasit me nërë, dhe të pëshuajnë pak të të. Po, që shë jam vasit me nërë, sa. Që shumë më mësu me vëzit që shka pas probleme, pas më në au me kërën ku pas probleme të më loja. Dhe i sa mësu, ale, më në me në ekstra të qa. Probleme o kresu o këto, kërën së më ka njëfë më, atë e ka dash kërën më provoku. E që më ka më këmë samë nga shime, bom e komit, atë e la pranoj që këmë më rrasë që patë e këshje jam është patoni ata. Patoni disa e këmë zirë. Ma në fëmë mësëja jam. Pa këmë vëzit me tajnë. I në këtu instruktori vëzitës. E o një lije e mora, e o një lije e mora në firaj, ja. E mora një lije në firaj, pa dhëmë pak. Pak bojna ma vetë me bacimin e këto. E kam mërmoni të anë, e pos të otë kja, pa. Qakini me thonë, qakini me ma vetë jo fire elita, jo tjeta. Të me thonë, fire elit që kanë, ase të brada elite, se kam më në tonë të. Janë pak byllurë që kanë intelektuale për jo, për thamë të. Hala, rrasët të pak të që në kanalit tem kanë komentuar. Veç pak ka rrasët që komentuar, folët, diskutim, a në kanalit tem jatë bdekt. Si tja, dhe më firaj e sak, ta kemi të firaj, intelektual të firaj, brodi. Më në në mendoj nja, firaj, brodi, ratina, bitinja, të kemi në sirunike, na. Dhe në ka intelektual drejtimeve të ndryshme, dhe në ndërë që i shojnë, mi për nuk kum një ndë një përshëndetin, ndë një respekt për pacime në nëra. Ka pak, shumë pak, pak, pak. Ju falem të e, pa, më vërdoj, të më thonë, mërzia të sa që që thëmë atë që nga ka mërzit, nuk e di që ka thamë, për thamë, ju mërziti, ta që është të fakset, jam të shku, ka dalë dalës, ka dalë dalës. Që stojnë, asë nuk jam të dhejë, përne me pasë, a? Ish me dhëmë. Që që vjenë ke me pasë, që thëmë atë më të dhejë, gota me ujë, ta që është të. Qa kemi tjetër që është pa me bukër e mjekë dhe që kam marakse, tregojë shoqë që jam dhe autrimi, që shumë kamerman e sa mire man kamerë, nuk lëvist. A me thonë, i kemi 2-3 minuta, 5 minuta, ta këshiri, ta shkëm të fshat i shefi i temë dhe stani. O, dhe stani, dhe stani. Shumë ka marë përdore, më ka vru në firaja. Ka pas vejti dhe stani. Dhe e kam shkajti po, cimë, sa minirit. Që e minirit, se le ma në firaj. Ka pas vejti. E ka marë si për aplikim. Që mi të regu që me mojtë fjallëm, që për thonë dhe që e vimi një në firaja, që ka pru dhe stani. Dhe kjo, që ka pyte, i mirë se këmë gjithë, mirë se në mdashtë nuk kemi pa me krejtë, pa për cjellin të është në kanë pa për mes Facebookit të më që kam ose TikTokin, TikTok kam më pak, pak se nuk e preferaj për, një në kanë njerë, dhe kështo, anë që e këmarë në firaj, të firaj të më, po, pa kom përnu përnime si vetë, kënqizime, nuk kom bërë që sa kam marak, sa kom marrë që në mjetë që kom menu që kam e bërë punë, nuk kom bërë punë. Në dhe po, ja, jalom, mendoj këtu, jalom të ashtë kryusve të në tëri që kanë marrë hobin në fotografi, sa kanë me hengë dikush me kamera, dikush përnën si, dikush e ka si vend punë që e këpërnën në qizime të dashmëve, mjedhiveve, e di që ka tjetër që më, e tash, po, aja është një sukses edhe një punë,
Fiucși lăci, unul mă arici, dacă și arici mă se canale ne vete forma noște mundun, crime te vete acolo, dacă tu se dione ca și mi-am de muzic, grupe, congve, tot nu am pop, mi-am și mi dat nu am. Nu ca termina, termina scamata. Am pa vin terminat ca de scastire, cu și ne cam eleze, na? Ca tot nu că cum ara. E șomi. Ve ce cam contact, cam e temin. Pați ne da temin, cam dai. Se nu. Dar ne mi pasem pa tietor ska cum pasem mi pa cășie cam la mizin. Ala se cum a bicea ta scu pasco. Ie că na pi cafe la mizin. Fermă ne tip, pune ti ci șeton. Am fost foarte interesant. Și am trecut la mizi, și am miel, ritm, am vet la mizi, am spuntor, am miel de op, cred, am bani până te bură. Și am spus, e tot bură și mă mână ce ați scris pe bură, e crion și mă. Da. E ce știu, e crion până ne vet, ca în ce mă tână, da. Ieta e zbilimit ce mă, ce că mi-e tână, pierai să se zdocă în cofcă său, că eu vien, mă tână, nu știet, e că mi-e mor tu, hai, cât ca te nal e frenova pa ca. Că mor tu, cât ca te nal ia, dhe. Da. Edhe këtu kemi që më nësite, mi hjeka me zbilimit, kam, që kam bërë, që më flasë në kam bërë për motëm teme, që motëm teme njoj shumë, më më pëllë për ta, më bërë më njëri, që lumja. Lumja është një punëtore, e njojnë këtë, katone, atërësime, këtu është më shumë, pa. Ja tash edhe këto krenona, më në përshëndet, dhe pje. Kjera së shumë mirë se më që isha bë bagremi, të ngjyrat, i përshkrimit, e tjera, tjera, të të bashdojmë. Jemi të afro vices, të më kjo vica. Kjo vica, nuk e dit është një rogë tre që e ka marru shefi këto, a di me i të panesën shpirën e ti e di, pa, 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 ka darë me në mëzë gotë, Vaso got miner. Vaso got o miner. Ça. A mer vaste ses ki ke te fos. Kete ki çe kana çe ki çe ses te. Ka di kam tradita no ke dikta. Ni tu plaka te çe radi çe te. Mos mi jona na. E jo no, jo ne mo mi jona mos mi drasto. A mi jona jo noi per veti, dati per veti, vjeshi per veti. Ës ni pun tjetër se mos qi gjendimet nuk kam. E kritika jo te për mua çdo gjë, mi po ka raste që që shihet nervoz ose apo mos e frego kameraman. Ka si jam nervozuar, nervozuar sot po më nervozuar nëse dikush më merr debatim ose fol për motra, fol për familje ose për shok tjera. On a janë të lirë të mund debatim tem, çdo gjë mundi me thënë. Se unë ashtu këtu disa për mi 3000 video janë në YouTube, nuk e di sa. Po së përformën mëmë për Facebook. Më të mëmë që është ta. Ta takshiri e këmë, që e përshkëm të rruga, kje bica, takshiri i shefin, na. A që përgjëm me tajmë. O, të jam e të pa, rejgja këna të që kafe. Ta të të pak. Së pra disa. Kërka. Së pra di kërka. Kërka me rejtë. Ta pa vas dai, te-a zis omul ăsta. A ce toa? Crep, crep. A? A, pa, ce-a te pasă, ce-a te pa. Taxiri. Bă, rege, mi-am gezi.